ka mbështetës mbështetje, qoftë në organizatat të caktuara, qoftë edhe, si që thash, janë organizatat janë Huthi, është Hezbollah, është vetë pjesa e Hamasit, të cilët mund të ketë një rizgjim të nuk do thoshe një rizgjim të konfliktit, por një kundër përgjigje dhe të tyre. Deri tashmë janë nga sulmi, ose të paktën nga ndërmarja ushtarake, të cilën ka marrë Izraeli, Hamasi ka marrë një goditje jashtëzakonisht të madhe, dhe janë në dy, janë në një fazë negociatash, edhe nëse do ketë një përplasje ndërmjet Iranit, apo me, më falni, me Izraelin, do të varet shumë edhe nga ato që janë negociatat ndërmjet. Negociatat përpengjet, Hamasit, po shumë të janë informacionet se në fakt nuk ka më të tillë. Disa janë vrarë nga antarë të Hamasit, disa tjerë kanë vdekur si pasojë e plagosjeve, smundjeve. Mund të jetë e vërtet, me gjitha të zyrtarisht, ata nuk kanë, ose deklarojnë të gjallë. Dhe është një kartë negocimi, ose është pika e cila i ullë të dyja palët në tavolinën e negocimit, duke patur sigurisht edhe atë që është formula, ose si do të jetë formula e ditës e nesërme në të gjithë Palestinën. Por, pika e diskutimit, ose ajo që është pika e ngjizje së diskutimeve ndërmjet Izraelit dhe Palestinës, është sigurisht pengjet dhe, le të themi, rikëthimi i tyre në Izraelit. Po, ju e thatë pak më parë, mbështetjen që jep Kina, Iranit, edhe këtu kemi parasysh, kur flasim për Kinën, edhe Shtetet e Bashkuara, edhe Rusia, por në këtë moment patjetër është zinxhiri. Në këtë moment nuk mund të ketë një diskutim ose nuk mund të ketë diskutime ndërmjet Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Federatës Ruse në lidhje me këtë çështje ose nuk mund të ketë të paktën haptazi negociata ndërmjet dy vendeve duke patur parasysh konfliktin e Ukrainës. Po aludojmë, nëse do të ketë një sulm të Iranit kundrejt Izraelit, cili do tjetë roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në radhë të parë duhet parë qartë të zekje edhe pse ka patur divergjencat dhe përplasjet në mënyrën se si duhet të ishte apo se sa duhet të vazhdonte ky operacion ushtarak në Izraelit në Palestinë. Amerika është, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë garantori, do thoshja, ose garantori më i madh territorial i Izraelit në rajonin në të cilin ai bashketon me shtetet e tjera të gjirit. Dhe është i rrethuar thuajse nga të gjitha shtetet të cilat nëse nuk do thoshja janë armiqësore, por nuk janë edhe kaq miqësore kundrejt Izraelit. Kështu që ajo që është ose ai që është pika kyçe në të gjithë këtë konflikt janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe roli që do lozin Shtetet e Bashkuara të Amerikës nën presion ose për presionin e uljes së përplasjes ndërmjet Iranit dhe Izraelit është jashtëzakonisht i shtuar. Si që edhe ju e paraqitët, vetë sekretari i jashtëm Amerikan, ju vetëm tani, por që nga nisja e konfliktit ka patur një angazhim të jashtëzakonshëm në për të, le të themi, për të patur dorën e parë në shprehjen dhe vullnetin, apo edhe për të lozur rolin kryesor për të nesërmen e të gjithë rajonit, në përgjithësi, po edhe të marrëdhënieve specifike ndërmjet këtyre shteteve. Në pamjet parë, duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por gjithashtu edhe nga deklaratat e Joe Biden, janë kundër qëndrimit të Netanyahut e veprimet me ndërmarrjen operacionin ushtarake dhe gjitha këto, për modalitete, sigurisht që kanë të bëjnë me misionet humanitare, por jo vetëm. Pra, në perceptim duket se marrëdhëniet me Izraelin janë të mira, janë protektive, ashtu si the. Edhe pak më parë, po kanë diçka me Netanyahun. A mund të jetë ai që i ka çuar ose mund t'i çojë në një konflikt Shtetet e Bashkuara me Iranin, a mund të jetë me dashje ky sulm i konsullatës? Netanyahu ka është përballur me këtë situatë, qoftë me mbështetës, por qoftë edhe me kundërshtar të fortë edhe brenda Izraelit. Përveç se në arenën ndërkombëtare, shohim vazhdimi, thellësia e konfliktit, po edhe mënyra se si është zhndëruar ky konflikt me ato që janë humbjet e mëdha të njerëzve, apo edhe me krizën humanitare e cila shfaqet në Palestinë, duhet thënë që ka sjellë edhe kundërshtar
në ato që ishin në radhët e shteteve mbështetëse kundrejt Izraelit. Një ndërto ka qenë edhe është edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ashtu siç e paraqitet dhe ju, ka shprehur ato që janë më dyshjet e tyre, apo edhe kundërshtit e tyre në lidhje me politikat të cilat ose mënyrën se si ka operuar Izraeli. Por, nga ana tjetër, mbështetja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe këta, siç ju thash, do thoshja, janë disa vende të Bashkimit Evropian të cilat kanë shfaqur shqetësimet, por përqendrohemi kryesisht tashmë dhe në atë që është vendi kryesor në mbështetjen apo dhe në rolin që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse ka patur divergjenca ndërmjet dy drejtuesve kryesor, presidentit amerikan po edhe kryeministrit Netanyahu, mbështetja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qoftë në ajo politike, qoftë edhe ajo në armatim apo edhe në paketat e mbështetjes me armatime apo edhe financiare kundrejt Izraelit, nuk ka munguar gjatë gjithë konfliktit dhe nuk mendohet që të ketë problematika të tilla për mos mbështetje të Izraelit në lidhje me këto paketa. Dhe jo vetëm kjo, por edhe kryesisht në atë që është mbështetja në arenën ndërkombëtare që i jepet Izraelit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mm-hmm. Kjo vjen për disa arsye, për arsye tradicionale, për arsye elektorale, për arsye të do thoshja të asaj që është tradicionalisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë mbështetëse të Shtetit të Izraelit dhe të politikave të tij rajon, kështu që lidhen me interesa të gjera dhe jo vetëm të rajonit, por shërien edhe mëtej. Kështu që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë është i vetmi vend, duhet thënë, që ka një rol domethënës dhe specifik në marrëdhënien e Izraelit me vendet e tjera dhe me konfliktet që janë me vendet e tjera dhe konfliktin e mundshëm sigurisht që mund të jetë me Iranin. Qartë. Kjo përsa i përket Izrael, Hamas, Iran, Shtetet e Bashkuara të Amerikës.